Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Rebania Upaj sapo ka konfirmuar se është arrestuar autori i ngjarjes me xhit picari, siç edhe ju bëra me dije pak më herët. Policia e shtetit në informacionin zyrtar që shpërndau për mediat njoftoi se në hyrjet-daljet e kryeqytetit ishin ngritur posto bllogje të shumta për të arritur për të kapur autorin e ngjarjes së ndodhur sot në Tiranë, ku mbeti i vrar një person dhe u plagos një tjetër. Shkak i ngjarjes duket se ka qenë konflikti i divorcit. Megjithatë, ky është autori i ngjarjes, pra me xhit picari, i cili vrau ish dhëndrin e tij ku drejt Saliaj. Saliaj ndodhej në bar kafe me Adriatik Camën, i cili sipas informacioneve të drejtanishme rezulton të ketë qenë konsulenti i tij ligjor, ndoshta dhe avokati i çështjes. Me xhit picari duket sipas informacioneve të drejtanishme që kemi se ka qenë polic me profesion, polic burgjesh, sipas informacioneve që kam, megjithatë do pres të komunikoj me kolegët në teren, Doriana Bezat, Lodiana Lala, cilët do t'na informojnë në lidhje me ngjarjen, ku drejt Saliaj kishte kërkuar në tetor të 2020-s divorcin nga vajza e Mexhit Picarit. Çifti ka 3 fëmijë të mitur dhe janë zhvilluar që nga ajo kohë deri në këto momente që flasim 5 seanca gjyqësore për çiftin dhe sot do duhet të ishte e 6-ta, një seancë e cila nuk u zhvillua për shkak të ngjarjes që ndodhi. Mexhit Picari ish polic burgjesh ka qelluar në drejtim të kudret Saliaj duke e lënë të vdekur. Këtu jemi me pamje të drejtë për drejta në spitalin e traumës në Tiranë. Ju kujtoj se atje mbërriti Adriatik Cama, nën kujdesin e mjekëve ndodhet dhe jashtë rrezikut për jetën, sipas informacioneve të bluzave të bardha. Nuk e di nëse mund të lidhe me kolegun Skëndaj në këto momente, i cili është i pozicionuar tek spitali i traumës në Tiranë. Ndërkohë rikthehemi me pamje nga vendngjarja ku vazhdon të qëndroj kjo autoambulancë. Grupi jetimor sigurisht vazhdon të jetë në vendin e ngjarjes dhe në bashkëpunim me prokurorin po punon për sqarimin e rrethanave të saj. Ndërkohë, le të ndjekim Rebania Upajn tani. Zëvendësit të drejtorisë së përgjithshme të policisë, sot në orën 11:50 minuta ka ndodhur një ngjarje rëndë pranë një lokali këtu pas nesh, ku është vrarë një person i cili ka qenë në një proces divorci me bashkëshorten e vet. Jati i vajzës është autori i kësaj ngjarje të rëndë për të cilën ne ju kemi njoftuar parë. Ajo që doja të ndaja me ju, si rezultati kontroleve të shpejta, u bë e mundur kapja e autorit dhe shoqërimi i tij në drejtorinë e policisë së Tiranës. Për hollësi të tjera, do t'ju njoftojmë më pas. Kjo është pak a shumë kronika që unë doja të ndaja me ju. Autori ka pasur një proces të gjatë, viktima ka pasur një proces të gjatë divorci me bashkëshorten e saj. Bashkëshorte e vet ka qenë e arrestuar për probleme të dhunës të familje, kështu që po bëshin seancat për divorcë. Në këto kushte, babai i vajzës ka goditur ish dhëndrin e vet. Gjatë kësaj ngjarje është plagosur dhe avokati i cili ishte në tavolinë bashkë me viktimën. Ju faleminderit. Ju faleminderit. Ju faleminderit. Fëmijë i mitur është shëshëruar? Jo, nuk kemi fëmijë të mitur. Jo, ka dëshmitar okular. Natyrisht që është dokumentuar plotësisht autorësia. Për rëndësi të tjera, po ju njoftojmë më pas. Ju faleminderit shumë. Ishte drejtori i policisë të Tiranës Rebania Upaj që dha hollësitë e ngjarjes së ndodhur sot në Tiranë dhe tregoi edhe konfliktet në familjen Saliaj.